Albana Vogshi kishte parashikuar të zhvillonte një degjesë me ministren Kumbaro për teatrin, por kur mbriti sot në komision, gjeti aty edhe kryebashkiaku Nerio Meliaj. Unë mund t'ju nxjerr nga kjo mbledhje dhe jashtë. Po ta harroja. Sepse juve jeni i paftuar. PD e kishte ftuar Veliajin të fliste për teatrin të mërkurën, por një shkres paralele e Partisë Socialiste, e cila ka shumicën në komision, e kishte sillë që sot kryebashkiakun. Partia Demokratike, partia... Garda e cila sipas rregullores së saj nuk mund të prek një personalitet të lartë shtetëror siç është kryebashkiaku, nuk veproi. Në këtë kushte Vogshi ndërpreu mbledhjen. Të dali për jashtë. Është i paktuar. E protokolluar mbledhjen. Zoti Velia dini për jashtë. Nuk del dot për jashtë. Por Velia nuk u lërgua. Ervin Saljani mori masa që zëri kryebashkiaku të mos dëgjohej. Durimi të flamurnokës i erdhi fundi. Flamur. Mund të lejohesh më të flasësh në këtë situatë që e ke sjellë sot mbledhjen e komisionit. Nuk ri absolutisht. Shikoj se mos u bëni pal. Situata u tensionua sërish kur demokrati Ervin Saljani dhe socialisti Anduel Gjindi e kthyen sherrin në personal, duke kërkuar të sqarohesh në jashtë mbledhjes. I që duar, se shme të forë kjo punë, i që duar. Ajde në këtu, ose të gjithë këta, ose ikni. Ajde, se të bëjmë shërë me ju këtu, ikni këtu. I që këta, o ti zotri, lera më burri këta një, po i këtë se shme djerë i këtu të një. I këtë pësë përprekve dorë, i që dorë. Ju në gjithë këta që bërë një urdër, se rishë përdorim dhe tyra, i që dorë. Pas rreth një ore debati, Erjon Veliaj u largua, por u zotua se ai do të dilte i fituar. Oligarkun fusha unë e gjeta në bashkitë. E gjete, se ja kishte dhënë kryetari jot. Se ja kishte dhënë kryetari jot. Kryetari jot kishte e kishte kufizuar. Prandaj po ta çojmë. Po vazhdon ti. Vazhdo. Teatri do bëhet. Teatri nuk bëhet, sepse nuk do të lejojmë të vjedhësh pronën e qytetarëve. Oligarkët hajdut si por nuk mund të vjedhin pronën tuaj. Harroje ti për jashtë. Tirana do vi. Harroje, se nuk vjedhësh. Më pas u largua dhe Kumbaro. E, po turp, doja ministre, mos ikni. Jo. Po si bojkotojnë mbledhja, më majoranë si bojkotojnë mbledhje, njeni vetëm juve. Ata që u kryqëzuan sërish ishin oficerët e gardës, të cilve flamurnoka ju tregoi prokurorin. Kryetares, jo për të përgjigj. Hajt duhet veç vinë këtu. Dakord?